Po thuaj se të gjithë ata që ne kemi denoncuar sot i kenë burg. Edhe njëra po bëhet gati. Kush është ajo njëra? Shoqja Bela. Shoqja Bela? Po, Po shoqja pash Bela. një video tënde ne ke thritur të njëjtën në parlament, i thua po, ajo video më doli dje. Po, për interpelancë në lidhje me tunelin e Llogaras. Për atë që E akuzohet. ulim pak Po. bazën? E ulim pak bazën? Për bashkëpunim ekonomik dhe projekt ligji për barazin gjinore. Jo. Ku je më Reklevisi? Jemi Çfarë këtu. do nxjerrësh? Çfarë do nxjerrësh? Parlamentar Partisë Demokratike kam thirrur Belinda Ballukun në interpelancë ditën e njëjtë. Ditën e njëjtë kjo zonjë do duhet të përballet me të vërtetën dhe të bëjë transparencën për aferën korruptive të tunelit Llogaras. Kjo zonja që te kjo video që bëri xhiron e rrjetit, i japim play dhe asaj videos. Ë? Rosh. Ti bukurosh, mos fol për momentin. Zonja Balluku, e para faleminderit. Mos dosh ta ishte Bukuroshën. Tani përveç halleve të shtetit keni dhe gjëra personale me njëri tjetrin? Levis apo? Jo, unë s'kam kurrë asgjë personale me askënd. Dhe gjithmonë mundohem që të shikoj me pozitivitet çdo njeri që takoj, por kur fillon të merr aq shumë informacion dhe shikon se çfarë bëhet, dhe aty në parlament përgjithsisht mëson shumë për të parë se çfarë ndodh me parat e vendit ton. Llogarisësh që ne kemi 8.4 miliard euro buxhetin dhe kemi 35.000 lek ndihmën ekonomike, mjafton për të kuptuar që këtu ka një problem. 35.000 lekë vjetra. Po, aq është ndihma ekonomike, 35.000 lek, 35.000 40.000 lek, po, 35.000 lek. Të vjetra. Po, dhe ose 40.000 lek, ke në për rrethe, ke kempin 50.000 lek. Domethënë që janë absurditete të shëmtuara. Ne gjithë 2 milion banor jemi. Pra, dhe aty shikon se ku i ikin parat. Dhe një nga ato, zonja Balluku ka 75% buxhetit shtetit. Në ministrinë e saj? Ajo është zëvendës kryeministre, ministre e energjetikës, ministre e transportit. Administrata më e madhe është nga Belinda Balluku.